Në disa rajone pyjore të zonës së Durrësit janë shfaqur dëmtime të pishave në një sipërfaqe të konsiderueshme prej rreth 366 hektarësh. Rënja e infeksionit të procesionare si çon pemë drejt skeletimit dhe më pas drejt tharjes përfundimtare. Ky fenomen sipas përgjegjësit të seksionit pyjor të drejtorisë rajonale të mjedisit Abdullah Tuda ka përfshirë kryesisht pyjet në zonën e Ishmit, Manzës dhe disa rajoneve të tjera. Specialistët e pyjeve kanë bërë verifikimet në vend duke përcaktuar direkt në terren edhe zonat e prekura, si edhe shkallën e dëmtimit në proces në parcelat pyjore. Pas përcaktimit të zonave, janë bërë edhe projektet konkrete për të luftuar parazitin, kryesisht me mjete mekanike, duke i prerë dhe djegur degët e infektuara në zjarr. Pyjet me pish janë të përshkruar nga një dëmtues i cili është procesionari i pishës. Në gjuhën tonë, si specialist pyjesh, ne e themi që kjo është dëmtues i më rrezikshëm i këtij lloji pishe, i cili çon deri në tharjen e komplet drurit. Arsyeja sepse këto fillojnë në krijimin e qeskave, dhe këto qeska tash duke bërë ngrënien e halave, çojnë në prishjen e procesit fiziologjik të drurit apo të bimës në përgjithësi, e cila çon në tharjen e kësaj. Konkretisht, edhe në rrethin e Durrësit, kjo lloj dëmtuesi është i pranishëm. Po kryesisht në llojet me pishë radiat, sepse më shumë prek pishën e zezë, po në Durrës është i konstatuar në pishën me radiat. Drejtoria Shërbimit Pyjor Durrës është apo seksioni i Durrës është marrë me studimin e kësaj mase, për këtë ka filluar dhe ka hartuar dhe projekte për luftimin e këtij lloji dëmtuesi me mënyrën e luftimit që është një luftim mekanik, të cilën ne pretendojmë të kemi hartuar, projekti kemi dërguar edhe në ministrinë nëpërmjet drejtorisë rajonale që kemi në Kruaj. Janë dërguar projektet, tani presim inshallah do të vinë në dispozicion dhe fondet për luftimin mekanik të kësaj. Për këtë fushat që do të përfundojë në muajin mars të vitit të ardhshëm, pritet miratimi një fondi prej 3 milion lekësh.